Kremlini ka reaguar për herë të parë në lidhje me situatën në veri të Kosovës, ku terroristët serb vranë një efektiv të policisë së Kosovës. Përmes një deklarate të zëdhënësit Dimitri Peskov, Moska bën me dije se po vëzhgon nga afër gjendjen në veri të Kosovës, por nuk dënon sulmin vdekjeprues të personave të maskuar ndaj policisë. Gjendja është tetë e vështirë në Kosovë. Ne shohim një qasje tradicionalisht të anshme ndaj serbëve. Gjendja është shumë e tensionuar dhe me qasje rrezikshme. Ne jemi duke vëzhguar atë nga afër. Ndërkaq, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është takuar sot në Beograd me ambasadorin e Federatës Ruse në Serbi, Aleksandar Bocan Harçenko, raporton Anadolu. Në takim mori pjesë edhe ministri i punëve të jashtme të Serbisë, Ivica Dačić. Vučić ka bërë të ditur në rrjetet sociale se ka zhvilluar një bisedë të rëndësishme me ambasadorin e Federatës Ruse. Mi njohët që i dëgjoj lutje dhe kërkesat e palës serbe, e njoftova Bokan Harçenkon se në Kosovë po bëhet spastrim etnik brutal i organizuar nga Albin Kurti me mbështetjen e një pjese të bashkësisë ndërkombëtare. Policia Kosovës u sulmua nga persona të maskuar në orët e hershme të sedjeles, pasi shkoi për të larguar barikadat e vendosura në Bansk. Si pasoj, zyrtari i policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku, u vra dhe dy të tjerë u plagosën. Autoritetet kosovare thanë se 4 sulmues u vranë gjatë sulmit, ndërsa 6 persona që dyshohet se ishin në kontakt me ta u arrestuan.